Dritoroa Golli, shkrimtar, artisti popullit, deri kombit. Në pyllin e pasur të pikturës shqiptare, është një brell kriti ndryshëm dhe kriti veçan nga drurët e tjerë të bleruar. Ky brell i hishëm dhe kryelart në këtë pyll të pikturës shqiptare, është pa dyshim Fatmir Haxhiu. Bredhin e hishëm Fatmir nuk mund të ngatërrosh. Temat, idet, ngjyrat, sistemi fotografik dhe çdo gjë që përbën mjetet shpresë, të gjitha këto e bëjnë të veçantë dhe me originalitet të papërsëritshëm këtë artist të shquar shqiptar të gjysmës së dytë të shekullit 20. Fatmir Haxhiu është i vetmi dhe mbasi i fundit piktor batalist, shqip do ta quaja beteist, që pasionon fushat e betejave, ndeshjet e ushtrive kundështare të vjetra dhe të reja. Do e mos nuk do të lija pashtuar se ai është një batalist modern që qëndron larg barokut pompoz artificial. Me mjeshtri të lartë, plot dramacitet dhe tragjizëm, a i ka dhënë tablo monumentale të luftrave për liri në shekuj dhe veçanërisht të luftës antifashiste nacional shrimtare. Tablo që u shërben poemave epike të cilat të kivështron të duke si kur të gjonë krismat, gjëmimet e armëve pash me kushtrimin për liri. Fatmir Haxhiu të pikturon një betej duke sikur është edhe vetë figurë në tablon e pikturuar. Kjo të regon vërtetësinë estetike të artit të ti. Mos harrojmë se ai vetë ka qenë një luftëtar, një partizan fariri që mund të kishte rënë edhe dëshmor si personazhet e pasqyruara në tablot e ti, pikturës shqiptare. Përshëndetje Fatmir Haxhiu, profesor Dimitër Shuteliqi, prozator, poet, studius i letërsis, nderi kombit. Fatmiri ishtë një puntori palodhur, i tila i mbetet. Si piktor zgjodhi mashtabet të mëdha, duke mos lënë edhe llojet e tjera të ndryshme të artit. Ish ashtu më pranë natyrës ti. Ajo punë kërkon të mendosh gjatë, të qëmtosh për herë e për herë, të mos ndjesh lodhje për para të lajos, që së mbushet letë, të jetosh një ngjarje që zhvillohet në dinamik. Duhen krijuar shumë personazhe, duhen trajtuar marrëdhënie nga më të ndryshmet njerëzore, rrethana të jetës, mjediset natyrës, që inkuadrojnë personazhet i bëjnë pjesë të luftës së madhe. Duhet rijetuar historia që të bësh artin. Fatmiri u dha pas temave historike, ndose trajtoi edhe temat tjera, por si i tillë njihet kryesisht. Luftën e kishtë jetuar me pushk në dorë, jeton të ndërtimin më në dorë penelin. Ishte jetuar vitet epike, jeton të edhe vitet zeltare. Kuptohet se me çfarë problemesh jo do si do u gjend ende i ri shumë. Mjeshtrin e shpuri për para bërërisht. Koa nuk e kërkon të pahimin e thjeshtë, por një pahim entuziast. Në punë piktorin e përcolli entuziazmin. Cili që rezultati? Ti kujtojmë cilësit, ti pohojmë bukurit. Albumi që kemi për para i vërteton këto. Jemi për para një qasti më rëndësi të artit shqiptar të ngjyrave. Ka në krijimet e ti personazhe që flasin, që nuk pozojnë. Ka peisazhe me të cilat nga zlehemi, gjejmë kërkime që lajmërojnë një zhvillim të mëtejshëm.
Mbi të zemrë e ti unë dalë për jetë, por biseda jonë me Fatmirin vazhdon. Nuk do të themi se ishte, a i është tundja tjeta Fatmir. Maj 2001. Profesor Thoma Dhamo, skulptori popullit dhe dekani Fakultetit të Arteve të Bukura. Për Fatmir Haxhiun, piktorin e merituar dhe mjeshtrin e madh të punës. I përgatitur dhe i dashuruar pas historisë, njohës i thellë i saj, dëpërtues në thelbin e ngjarjeve të mëdha dhe të herojve të mëdhej, cili do komb do t'ishte me fat të kish një piktor si Fatmiri, pasionant pas historisë dhe lavdisë të tij. Javier Garcia Martin. Kam pasur fatin të punoj për riprodhimin e disa prej veprave monumentale të piktorit shqiptar Fatmir Haxhiu. Them fat për faktin se kam kontribuar në mënyrë modeste për riprodhimin sa më të mirë të disa veprave të këtij artisti, në të cilat duket qartë lufta për liri e popullit shqiptar. Këto vepra me një kompozim epik, me shumë forcë e dinamizëm, me një vizatim energjik, demonstrojnë që ky piktor, biri i popullit shqiptar, mban në gjakun e tij një akumulim patriotik. Në to sheh dashurinë e njeriu për tokën e tij, për historinë e popullit të tij. Ndjehem krenar që disa nga prodhimet që kanë dalë nga kjo shtypshkroj janë të vendosur në Muzeun Kombëtar të Tiranës dhe atë të Kosovës. Mendimi im është se disa nga veprat, dhe në veçanti vepra me shpatë në dorë, do të duhet të ishte ekspozuar për t'u parë nga popujt pothuajse në të gjithë muzet e botës, mbasi çdo popull do të ndiejë krenar duke të reguar veprat të kësaj kategorie. Duke par veprat e këti mjeshtri të pikturës belike shqiptare, nuk më mbetet gjë tjetër vetëm t'i transmetoj nga zemra një përshëndetje të përzemër popullit shqiptar. Përshëndes popullin shqiptar. Javier Garcia Martin, gusht 2005, Bilbao, Spanjë. Për piktorin Fatmir Haxhiu, Don Isidro Ortiz de Villalba Urbieta. Vepra e ti me impresionoi. Aftësia e ti për të shprehur në mënyrë plastike kompleksitetin madhështor të një jete përmes temave që rrëfejnë një epik bashkohore, të një sintakse të përkryer, të një kompozimi të përkryer, idej për një Delacroix apo një Rubens. Dhe si ata nuk bie në vulgaritetin një tregimi të thjesht, të një përshkrimi, por se e mbush me poezi dhe sensibilitet atë që tek ndonjë tjetër, ndoshta do të qep bërbëzimi thjesht luftarak i përmasave pretenduese. Vepra e ti tëfton për një soditje të lartë dhe spiritualizëm, tëfton një reflektim mbi qenien njerëzore dhe kompleksitetin e saj, së fundi mbi atë që jemi e mbi atë që bëjmë, që të vazhdojmë të jemi. Kështu mbajun ca mall për një njeri, për një artist, një shpirt të bujar që na fali përjetësinë e shpirtit në veprat e tij që janë vizioni tërësisë, që identifikon piktorin me veprat e tij dhe që un pata nderin ta njoh edhe si njeri. Në përfundim, habia dhe admirimi ndaj këtij artisti të madh dhe artit të tij do të vazhdojnë, e di, për tek kohës, sepse qëndron në to koncepti universal i qenies
pa kufi që vetëm artisti na ofron. Faleminderit që të njofta. Don Isidro Ortiz de Villalba Urbieta. Kujtim Buza. Artisti merituar 9 korrik 2001. Më kujtohen ditët që kaluam së bashku në gras të Austrisë, si të ftuar të mjeshtrit të madh të pikturës austriake dhe europiane, piktorit Peter Richard Oberhuber. Portretet me karbon që punoi atëherë Fatmiri manitën njerëzit e kulturës dhe të artit austriak. Ekspozita jone për bashkët me motive nga Graci u mirëpritën dhe patën jehon, prandaj dhe kryetari i bashkisë së këtij qyteti në praninë të ambasadorit shqiptar shënoi në librin e nderit qytetit emrat e dy piktorëve, Fatmir Haxhiu e Kujtim Buza. Fatmiri zëvendin e tij që i takon si një mjeshtër i madh i punës dhe artist i merituar. Ai ka zënë vendin që i dha puna, që i dha krimtaria e tij 40 vjeçare me qindra figura historike skalitur në dhjetra tablo kompozicionale. Fatmir Haxhiu mbetet në artin ton kombëtar si një nga piktorët më të shquar të pikturës bataliste shqiptare, që trajtoi tema dhe ngjarje madhështore, skaliti figura legjendare të historisë, duke i përkushtuar gjithë jetën mëshirimit në art të heroizmit shqiptar. Çdo vepër e tij është një copë Shqipëri. Çdo vepër është studim, shkencë, histori dhe art. Ai mbetet shkollë në pikturën bataliste shqiptare. Shkollë që ditë të bashkoi talentin artistik, kulturën artistike dhe atë shkencore ushtarake me pathosin e njeriu patriot, e njeriu human, aktiv në jetë. Çdo vepër e Fatmir Haxhiut është një betejë e fituar. Fatmir Haxhiu kishte armë të fortë, vizatimin. Luante me figurën duke vizatuar atë me gjithë farë situatash. Vizatonte natyrshëm me një lëvizje dhe vrrull të dukshëm, pa tridhje dhe preokupim me entuziazëm. Kompozon lirshëm. Figurat e tij i zbulohen natyrshëm, me ritëm. Organizon me mjeshtri ekuilibrin kompozicional, piramidal, duke evidencuar fitimtarin. Edhe ngjyrën e vënë në funksion të temës, në funksion të idees, të modelimit me skrupulozitet të detajit artistik, për mes njollash tonale që theksojnë dramasitetin e ngjarjes. Duke bashkuar të gjithë komponentet artistik mbi një shtrat realist, Fatmir Haxhiu formon portretin e një romantiku ekspresiv, mbështetur në atë pak traditonën të këtij zhanri, duke shfrytzuar elementë të pikturës europiane, veçanërisht Delacroix. Fatmir Haxhiu është piktor kombëtar, jo vetëm për temën dhe motivet që trajton. Tipat dhe karakteret e vërteta që skalit, mjediset ku i vendosin ngjarjet dhe vërtetësinë e tyre historike, por së pari në njohjen e thelbit filozofik dhe zbërthimin e botës shqiptare në luftë për liri dhe përparim kombëtar. Tablot e tij janë shqiptare. Në to del qartë mesazhi patriotik. Shohim në to malësor trimat të bukur, fisnik e bujar. Figurat e pikturuara prej Fatmir Haxhiut janë heroj të vërtet, të marrë nga natyra, jeta dhe historia, të veshur me pathosin e artistit që edhe vetë ishit tillë. Fatmir Haxhiu ishte një pedagog i përkushtuar, ekzigjent dhe tepër serioz, që komunikonte me studentët, respektohej prej tyre për kulturën, mënyrën e transmetimit dhe zbatimit rigoros të procesit mësimor. Ishte shumë punëtor, i zellshëm në punë.
Admir Haxhiu i ngjiti shkallë të artit lart. Ishte i ndershëm, e kërkonte ndeshmëri. Ish parimor dhe mbahej me parime. Jepte besë dhe donte besë. Ishte fisnik në gjithë qenjen e tij. Respektonte traditën dhe kishte vizione për të ardhmen. Çdo vepër e Fatmirit është një copë e kombit shqiptar. Është një pjesë e tij. Çdo vepër e Fatmirit është mishërim i talentit, i njohurisë shkencore, historike, ushtarake dhe mishërimi i kompleksiteti të cilin e bënte me zell të madh dhe hidhte në të lajo me mjeshtri. Ç'është e vërteta, tablot e Fatmirit janë betejë. Betejë të fituara e të tensionuara në rrafshe të mëdha monumentale me një shtrat filozofik kombëtar dhe të punuara me shumë vërtetësi dhe realizëm. Fatmiri nuk i merrte me kollajlëk veprat. Ai thellohej shumë, konsumonte shumë energji për realizimin e saj dhe thellonte pastaj në detajet nivelit të lartë të gjitha ato që i interesonin atij. Fatmiri është realist i shquar, një romantik ekspresiv i pikturës, ndonëse e punonte në kavalet për kapër masat e afresjive të mëdha, prandaj dhe ja doli dhe punoi vepra të rëndësishme monumentale, siç është afresku original në teknikën e afreskut që ndodhet në Muzeun Kombëtar Historik, kushtuar figurës së Skënderbeut.